Me e sigur. Jemi në linjë dhe në studio. Mersia për mua, përshëndetje. Filluan ankesat këtu në Shqipëri. Po, mirë për ka ankesa, është ngritet vëmendja për të zgjidhur nevojat dhe problemet e njerëzve, anë edhe këtë kufiri. Nga njerë ka dhe ka ankesat parësyshme, pasaj ka ankesat të cilat janë si preventiv për mos me marë masa, po si do që djetë ne jemi këtu të shpesoj që të një nga një të zgjidhme ato që janë interes të dy anëve të kufirit. E di që ando, ka një munges transparenca, duke qënë se janë vënë spotet tek Shqiponja, ne pak dim që ka pas Shqiponjës. Është e paqartë që vendime është morët ju. Vetëm për Shqiponjën flitet. Zoti Hoxha e bëri keq, Zoti Rama e bëri mirë. Jo, më besoj që tash e 5 vite, si tradite takimeve të dy qeverive, ka qenë takimi më i organizuar, më i përgatitur, dhe besoj takimi më konkret i dy qeverive që ka ndodhur në 5 vitet e fundit. Parasysh se është bërë një paraprgatitje disa mujore për këtë mbledhje që mbajt në pedje. Insistimi ynë ka qenë që të flasëm qoftë për një temë, por të jetë konkrete, dhe jo të bëjmë marrëveshje kot disa të tilla e cilat të pa studiuara, të pa analizuara, të pa konsultuara me agjencitë dhe grupet e interesit, po thjesht sa për PR. Prandaj, për disa muaj, agjencionet në Prishtinë dhe në Tiranë i kemi involvuar në tërësi, kanë bërë analizat përkatëse dhe kemi arë përfundim se çka ne mund të shtrojmë në renditën pej, çka ne mund të mirë me vesh dhe çka mund të zbatohet. Duhet mirë me vesh për ato që mund të zbatohen dhe unë besoj që ka qenë takimi më rezultativ deri me tani. Zoti Limaj, mund të bëjnë ne disa ndërhyrje nga studio, jo thjesht unë, po dhe grupet e interesit që u përmendni nuk janë të ftuar dhe nuk po ja përfajmë Zotin Aradinaj, po them që ju flisni për grupe interesi dhe ata nuk janë, ndërkohë unë i kam në studio dhe ata duan të ndërhyjnë. Po, Zoti Breka, si Zoti Jaka, kishe të diçka për... Po, unë kam i pytje lidhur me Zotin Limaj, në ratë pare e urojmë për rolin e koordinatorit, ashtu si që vlerësojmë edhe në mbështetjen që jep sipërmarrjes në tërësi, por që ka marrë edhe një qëndrim ndaj CEFTA-s dhe realisht duhet parë me shumë kujdes CEFTA dhe rolit që duhet ketë Shqipëria dhe Kosova. Ndërkohë që ne kemi patur mundësinë të bëjmë takim dhe falenderojmë Zotin Limaj për takimin për pritjen që na ka rezervuar në Kosovë Forumit Ekonomik të Prodhuesve Kombëtar dhe ne i kemi parashtruar rreth 11 kërkesa specifike që realisht janë edhe tarifore, edhe jo tarifore, sepse këtu do doja ndaloja pak analizën e tryezës edhe për tarifat. Ne kemi shumë tarifa me njëri tjetërin, të cilet e pengojnë realisht komunikimin dhe qarkullimin ekonomik dhe tregtar. Unë do doja dija, në mungesë të transparencës së agjendës së qeverisë, unë do doja dija se ku është agjenda reale pas mbledhjes, ku janë objektivat, ku janë qëllimet dhe si e keni menduar përfshirjen e grupeve të interesit në këtë agjendë, në mënyrë që të implementohet me sukses shkëmbimet tregtare dhe rritja e qarkullimit ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Faleminderit shumë. Ajo që unë do të bëj gjëja e parë është organizatat ose mekanizmat tanë të biznisit arne jetë në i kufirit, sikur që është shoqata dhe organizimi juaj, e që ju keni një bashkëpunim ngushtë me Prishtinë këtu. Do të jenë partnerët kryesorë të angazhimit tim në punë, partnerët e biznisit, bashkësit e biznisit të në Prishtinë dhe në Tiranë, që ata të involvojnë tërësisht në implementimin e atyre që ne kemi biseduar, dhe në ndërkohë, duke qenë ju aty, do të na jep një ide dhe rrugë dhe mënyrë që ka mund të shtohet dhe që ka mund të paraprgatitet për takimet e ardhshme. Për shembull, ne jemi marrë vesh dhe përfundimisht për tri katër gjëra që unë sonte po i përmendi e që kanë afat kohor në implementim. E para, të gjitha licenca që thirë këtu që jetojnë në Prishtinë e mbetur nga koha e unë mikut, ose certifikatat si quen në Tiranë, të gjitha agjensive, qofi të sanitare, qëfar dhe agjensioni, Prishtinë e Tiranë duhet të njihen dhe nuk ka nevoj për një malë të mire dy lojë certifikata, të verifikohet dy herë njerë në Prishtinë dhe herë në Tiranë, ose njerë në Tiranë për së të në Prishtinë. Dhe kjo do të bënë mëna 6 mujori, do të njihen certifikatat të dyja vendeve, ose agjensionet të dyja vendeve. E dyta, do tjetë qështja e ato që e thatë ju, e që ka qenë një debat shumë
i madh në një natë para mbledhjes të mbej, çështja e barrierave tarifore, jo tarifore. Jo, edhin që ka njerëz që janë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri që mendojnë që s'ka barriera tarifore dhe jo tarifore në marrëdhëniet ekonomike Kosovë-Shqipëri. Dhe ne kemi insistuar fuqishëm duke thënë që ka barriera. Biznisin Tiranë dhe biznisin Prishtinës vazhdimisht ne kemi ankesa sepse ka barriera edhe tarifore dhe jo tarifore. Byrokraci, probleme të natyrave të ndryshme, është dramë e madhe. Ato që ka kalojnë biznisi i Prishtinës dhe i Tiranës për të kaluar nga një ranë në anën e kufirit. Për shembull, një nga ilustrimet që e kemi përmendur është një takimi që unë kam pasur me ambasadorin italian në një bisedë krejt jo formale gjatë kësaj teme, biseduam dhe thanë për një madhë, për shembull, nga Durrësi në Itali duhet një dokument përcjellës. Nga Prishtina në Tiranë duhet spaku 12 dokumente përcjellëse të kalimit të një madhi nga Prishtina në Tiranë. Dhe kjo është e papranueshme. Kështu që, duke marrë krejt parasysh këtu, ne kemi marrë vendim që të hiqen të gjitha barrierat tarifore dhe jo tarifore, e cilat janë ato. Ato tash duhet të shkojnë një nga një. Prandaj duhet partneriteti, ju të cilët vazhdimisht e çdo ditë hasni me këto vështësie, këto pengesa dhe këto probleme, duhet jeni pjesë e ekipit, në cilën besoj unë bashkë me ministrat përkasën e Tiranë dhe ministrat përkasën në Prishtinë. Në ekipe grupe të shkojmë një nga një edhe të heqim këto barriera, sepse ne mo tani e kemi vendimin. E kemi vendimin e dy qeverive tona të cilat kanë thënë zero tarifa në mes Kosovës dhe Shqipërisë, qofshin ato barriera tarifore. Po çfarë është bërë deri tani? 5 mbledhje. Nuk është hequr asnjë nga ato barriera, duket sikur tani befas erdhi ky momenti. Për ata ne kemi, siç e thonë unë, kam qenë angazhuar se përgjithësisht për këtë mbledhje në Kosovë. Nuk kam pas rastin dhe nderin që të në të kalurën të jenë pjesë e qeverive për të marrë pjesë në mbledhjet të tilla. Kjo është një mbledhja ime dytë mes dy qeverive. E para ka qenë Korçë mes krimit qeverisë sonë dhe tani në Pej, prandaj edhe kemi punuar para pregaditje tash disa muaj që të kemi një mbledhje ku kemi rezultate konkrete. Unë besoj që kemi katër çështje, katër tema të cilat konkretisht po përfundimisht do të shihet efekti më një herë. Okay. Po, Zotë Kibisi ka gjithashtu një pytje. Mi mbrëma, faleminderit që jeni këtu me ne. Në fakt, është një pytje që ne duhet ja bëjmë dhe edhe qeverisë tonë dhe kryeministra, po ministrave tanë, po me që jemi në emision dhe ju keni qenë atje, po ja bëjmë juve. Në fakt, duket sigur një mbledhje e dy qeverive me gjithë të pompozitet, reduktohet thjesht në një vullnet politik për bashkëpunim dhe në një agent që duket minimale për të mbledhur dy qeveri bashkë. Unë kam një pytje. Për vetë çështjeve që kanë të bëjnë me tregtin, edhe me barriera tarifore ose jo tarifore apo burokratike që ju thatë, sepse duket sikur kjo agjendë u kushtozua edhe nga vendimi që mori qeveria e Kosovës për vendosjen e tarifave 100% për importet që vinë nga Serbia, po për te i kësaj, a ka në agjendën e bashkëpunimit të dy qeverive një këndvështrim më të gjerë për bashkëpunim ekonomik, për bashkëpunim me natyrë financiare, jo thjesht për të hequr, për të njohur disa licenca apo për të hequr disa bariera. Po aja që tjetër që është marrë vendimi që duhet të fillojë zbatimi i saj me 1 janar është hapja e një zyre doganore si tranzit, po me objektivin e qartë që bënjera të krijojnë grupet e punës për të shkuar drejt krijimit të unionit doganor. Ky është zotimi që ka marrë dy qeveritë, ju e dini profesor më mirë. Kjo çështje ka qenë shumë e komplikuar. Dhe shumë analizë për të ardhur ndaj Unioni doganor, po ky është objektivi. Aja që ne do të bëjmë një herë është hapja zyrës së doganave në Durrës, portin e Durrësit, që lehtësimin e të tranzitit të madhrave të Kosovës drejt që futen nga porti i Durrësit dhe nga Sjellës. Ndërsa në anën tjetër ne kemi marrë një ekip ose më mirë ta kemi marrë zotim me bëmë një herë një projekt, një angazhim të përbashkët nga dy qeveritë. Duhet neve na duhet patjetër një projekt nacional. Do të jetë Kosova dhe Shqipëria në vitin 2025. Dhe edhe në planin ekonomik, edhe politik, edhe kulturor, edhe social, në gjitha drejtime, për faktin që deri me tani angazhimet tona kanë qenë ad hoc, kanë qenë ka disponimet momentale dhe besoj që kjo duhet të ndërpritet, ka kaluar e kohë. Ne duhet analizat sakta, qarta, me gjithashtu edhe orientime qarta ku duhet të shkojmë. Le të fillojmë me lëvizjen, lehtësimin e lëvizjes lirë qytetarëve. Dhe fillojmë me këtë port doganore, si fillim, si tranzit. Le të fillojmë me largimin ose heqjen e këtyre licencave.
le të fillojmë heqjen e barrierave, besoj që mjaftueshëm, nëse këto ne i shtyjmë konkretisht realizohen, mendoj që kemi bënë një hap transicion, duke marrë parasysh nga ajo që sapo po thoya asgjë në këto vitet e fundit. Okay. Ose marrëveshjet kanë bërë, por realizim të marrëveshjeve, implementim të marrëveshjeve, kemi pas vështirësinë e implementimit të marrëveshjeve. Vazhdimisht kemi pas pengesa nga njëra anë ose nga ana tjetër dhe nuk ka pas mbikëqyrjet e implementimit të atyre marrëveshjeve. E pra, kjo është pyetja jonë, pse kjo është e pesta e vërteta, themi ne. Po, ja një sekondë kam zotin Bregasi dhe më një herë Vjollca. Do të ha patjetër linjën. Po, zoti Bregasi. Një qëndrim, një pyetje së vërtet. Ne jemi në terë informativ, vetëm shqiponjën kemi parë. Duhet ta pranojmë, transparenca e qeverisë është tek patriotizmi. Jo, disa lajme aty u dhanë. Spari mi mbroma, zoti Fatmir. Të uroj suksese si koordinatori i menaxhimit të bashkëpunimit. Dhe më thënë në të vullnetit politikë të dy qeverive, mendoj që ajo që unë grita pakur para, që duen disa instrumenta, duen disa institucione që ti administrojnë këto vullnete, dhe është një lajmi mirë që tashmë ka një person, që është zëvendës kryeministri i Kosovës, që do të administrojë, si më thënë, masat që duen marë për rregullimin. Ajo që duhet të thoshja, nuk kam pyetje, por një kështu koment të vogël, e thashe edhe pakur para në fjallën time, ne po bëjmë përpjekje realisht për të, domethënë për të bërë bashkimin doganor, për të hequr barrierat doganore, tarifat jo tarifore etj etj. Pra disa janë burokraci në fakt. Por në thelb, disa produkte që vijnë nga Kosova i nënshtrohen taksave më të ulta krahasuar me produkte të të njëjtës natyrë, se nuk dua të përmend emra, edhe për shkak të marketingut, i kanë tarifat trefish më të larta. Industria e prodhimit të birave, për shumë, të lëngjeve. Në qovë se birat që vinë nga Kosova, pagojnë një akciz, kujtion, 3 lek, ne për tyre në Kosovë do të pagojmë 9 lek, 3 fish. I njëti produkt, i njëti, e njëta gjë. Pra, ideja është, përveç këtyre masave të tjera, shumë mirë që e keni bërë me Serbinë, po me ne shqiptarët do t'i barazonit, ato, kështu që të bëhet një përpjekje që të kemi edhe një bashkim ekonomik, se s'mund bëhet bashkim ekonomik në mënyrë të natyrshme, në rast se ne paguajmë ato që vinë nga Kosova paguajmë në pak dhe ne paguajmë tërë fish. Kështu që në këtë kuptim kisha këtë koment. Mendoj që ka ardhur koha të bëjmë diçka edhe për këtë gjë. Unë besoj që pikërisht këtu është shembull konkret që ne duhet të ketë një adresë të ndëgjohen dhe pastaj të fillohet të zgjidhet. Për shembull, kjo që thoni unë tani ndëgjoj që ka është me më të shtrejt akciza e birës në Kosovë. Aja që ka, pra tani duhet kemi një adresë, duhet të ulim dhe të nxjerrim gjitha. Absolutisht. Gjitha në tavolinë dhe njën nga një tim të fusim të zgjidhim. Duhet të komunikojmë, absolutisht. Dakor. Po për shkak unë kam, ne këtu është në krizë shqetësimi që bira Kosovës, për shkak nuk është mënyrë, sasia e futjes së birës së Kosovës është e kufizuar. Dhe sasia birës se nga Tirana në më futin në Prishtinë është e pakufizuar, mund të futin sa të një sasi Prishtinë. Të kemi ndëgjuar këtu. Jo, nuk është e kufizuar. Aksiza ka kufizim, jo sasia. Shkane dy fishohet pas një, nuk e di, nga sasia, po sasis. Unë kam të dhana që i bira peja shetë më shumë në Shqipëri se sa në Kosovë. Po, shqiqani, unë duhe me thotejnë për shështu duhe birë e më shqiqë. Ne duhet paguajmë tre fishin e akcizës birës peja, të futemi në Kosovë. Bira Tirana, Bira Stana, Bira Korsha. E kuptova, po thambe, vrejtet e juja të drejta, sugjerimet dhe shqesimet e juja drejta, ka dhe shqesime nga biznisi Prishtinës, pra ndaj duhet ullëm të ndëgjoj mirë, dhe t'ullëm bashkë, t'ullëm bashkë për të bërë një treg unikë, si që thate edhe ju, dhe më s'ketë më pengesa, Zotë Nima, ju ishët prezent në mbledhjen. Bira PS shqitet në gjithë të cebrat e Shqipëri dhe bira Korsha këtu krejtë në tonë gjithë Kosovën. Zotë Nima, ju ishët në mbledhjen e prezent në mbledhjen e dy qeverive. Sa serioze dhe qarë vëndi zë objektive për të kryuar një treg për bashkët Shqipëri-Kosovë dhe një bashkim doganor të vërtet, sepse këto janë dy hapa shumë të rëndësishme dhe të kryimi dhe një zonë ekonomiket për bashkët dhe unifikimi dhe disa prej politikave kërësore ekonomika, financiare, apo pse jo dhe monetare. Ju e një profesionist e kësha e fushë, që vërë që thashtë në gjithë të gjitha drejtem, dhe ju dini se sonë është fështije. Paja që ka unë për kërkër për juve edhe prej njerëzve tanë për Prishtinë, kërkër ndimin e juve, bashkë. Nuk është letë. Nuk kryeme këtu nuk mund të japë në flakë të maja. Vullneti e këzisën, ajde të abojmë bashkë. Pa ndimin e juve nuk bëhëmë.
edhe ju e dini pse po flas. Nuk duhet më pa kërcënim biznisi i Prishtinës në Tiranë, dhe kurrë nuk duhet më pa biznisi i Tiranës kërcënim në Prishtinë. Aq më tepër, si nik tregu nik e fuqizon ekonominë shqiptare, anë edhe në kufinë. Shtohen pasurinë dhe kapitalin, e çdo kompani atje dhe këtu. Konkurrojnë në të barabartë. Po, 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 mund të ndërrojnë se zoti Lima është i hapur për debat. Absolutisht ke shumë të drejtë. Zoti Fatmir, kjo që thoni juve, kjo që thoni absolutisht ke të drejtë. Ne nuk mund të jemi xheloz për produktet e njëri tjetrit. Përkundrazi, ne duhet të stimulojmë produktet e njëri tjetrit mbi bazën e konkurrencës korrekte. Mbi bazën e një ligji të barabartë. Absolutisht. Ne kemi se ta stimulojmë në rrugë jo të drejta. Unifikimi i tregut këtë nuk kupton. Po, bra. Në qofse një biznes atje në Gjirokastë e din rregulla ligjore, ekonomike, obligimet që i ka për të zhvilluar një biznes, nuk duhet ta ketë ndryshën në Prishtinë. Ashtu si që ka në Gjirokastër, duhet ta din që edhe në Prishtinë e bretë e njëta regulore, njëta të masa ekonomike, njëta taksa, absolutisht, po, gjithë drejtë. Por... Jo të ke dallime qëfarë për ndëgjëjtë, që u që përmenë sëtë sante këtu nga parafursi për birën, për shembull, atje është ka edhe një aksis tjetër, në Prishtinë është aksis tjetër, pasaj nafta, janë plot artikuj që kanë një farë, si më thonë, dallim të ndryshëm Prishtina me Tiranë. Ne besoj që kena mundësi, dhe jo si ekspert, që ose ekspert fushë, si profesori që është aty, dhe ju që mirë dhe për dhejtë me biznes mund të atë pa juve nuk bërë të regoj për bashkët, ta harojmë këtë mund, me gjithë vëndetën e politikët. Me që se përflet për bizneset dhe për bashkëpunimin, për shëndetje Zoti Limaj, atër, duke ju dëgjuar, me thënë të vërtetën, më duke si kur dëgjoj një loj edhe zëndës kryeministrin e qeverisë shqiptare, edhe ju njësoj, njëti mendim me dotë, i flisni me biznesin, thoni që ne kemi nevoj për ju, po është i 5 vit në radhë që ju po bëni mbledhjet për bashkëta qeverie. Dhe si mund të arrini në 5 pika marveshje, apo në 9 pika që ishte fundit fare të marveshjeve, pa u konsultuar me biznesin dhe pa dëgjuar biznesin? Dhe si mund të besojmë ne që do arrijet me të vërtet diçka e tillë? Jo, nuk është e vërtet. Ne kemi pas konsultime 6 mujore, ka mundësi s'ka konsultuar. Po kanë betu vetëm zotime, zoti Limaj. Kosovë dikon 7-8. Shqetësimet janë të njëjta, më besoni. Mund të jenë shumë dhoma, shqetësimet janë të njëjta. Sidomos për sa u përket tarifave doganore, barrierave në dogan, procedurave, ju thatë vërtet që ka pengesa lidhur me procedurat, që janë më tepër burokratike. Dhe do të sigurojmë që për këto që kemi marrë vesh, janë konsultuar biznesin në Prishtinë dhe Tiranë. Është e mundë që mos më kanë këto kërkesat e atyre, e është e vërtet që ka pasur kërkesa të tjera. Po ato që ka janë marrë vendime, janë komplet, janë sugjerimet të bizniseve në Tiranë dhe Prishtinë, certifikatat, këto s'ka nejto, janë kërkesat të shqetësime që kanë ardhë nga ju, nga biznisi, çështja e tërheqjes së barrierave. A i keni diskutuar këtu me qeverinë shqiptare? Ja, një sekondë lutem se zoti Jaka ka qenë në diskutime me zotin Limaj, sapo e përmend. Atëherë unë do doja thjesht për transparencë, por realisht Forumi Ekonomik i Prodhuesve Shqiptare ka trajtuar këtë problematikë. Unë mendoj që nuk është informacioni i detajuar se kush janë barrierat dhe se sa i pengojnë ekonominë e dy vendeve, por gjithsesi, duke u ndodhur edhe në këtë situatë, edhe për hir të transparencës ndaj sipërmarrjeve të sektorëve të ndryshëm, sidomos në sektorin e prodhimit në Shqipëri dhe në Kosovë, unë sugjeroj që biles do i vlerësoni maksimalisht që zoti Limaj të organizonte një tërëz të shpejt me grupet interesit duke përfshi odat ekonomike, shoqatat e prodhimit, forumin ekonomik, në mënyrë që të kemi një transparencë në tryezë për të parë se kush është problematika reale, sepse në qoftë se flitet për birrën, që birra e Shqipërisë bllokohet në doganën e Kosovës, dhe birra e Kosovës bllokohet në doganën e Shqipërisë, unë jam i bindur që palet e gjejnë zgjidhjen në kushtet e reciprocitetit dhe të unifikimit të tarifave. Dhe janë të dyja palët, jo vetëm të kënaqura, por edhe të predispozuara që të gjejnë një zgjidhje që të jemi në kushtet barabarta për tarifimin e tyre. Ashtu si që edhe me produktet e tjera, kështu që unë mendoj që ju mund të keni bërë diçka, jo shumë, sepse kërkesa që ne kemi paraqitur realisht janë më shumë se sa ato çfarë ju keni nxjerrë në mbledhjen e qeverisë, por jam i bindur që
nëse transparenca dhe komunikimi, dialogu dhe debati do jetë më i afër, do jetë më i shpejt, do jetë më dialogus, unë besoj që edhe sipërmarrja do marrë rrugën e vet dhe pastaj do dalim tek hapi tjetër që edhe profesor Civici e përmendi, tek menaxhimi territorial kombëtar drejt një ekonomie komplementare. Pra ne duhet të mbështesim ne duhet të mbështesim njëri tjetrin dhe duhet kemi një ekonomi komplementare duke krijuar në rajon sipërmarrjen e duhur që i nevojitet kombiton. Faleminderit shumë mirë për gjithë fjalët e mira dhe kontributin që keni dhënë atje. Po kam përshtypjen, unë e shoh me pragmatizëm se jam më lart politikës dhe më afër ekonomisë. E konceptoj që më tepër duhet mblidhen këta shefat e ekonomisë sesa kryeministrat, sepse po bëhet më shumë politikë sa ekonomi. Edhe kjo është një fatkesi që na ndodh nga dy krahat, e kupton? Edhe nuk po them se kush e ka fajin, e kupton? Është fjala që ta zgjidhim problemin. Për ta zgjidhur problemin, kam përshtypjen që elita juaj ekonomike dhe elita jonë ekonomike duhet takohen pa praninë e zëdhënësave të fuqishëm si që janë kryeministrat, të cilët domon e anashkalojnë elementin e interesit, s'po themi vogël, po interesit ekonomik i cili ka nevojë për të zgjidhur biznesi. Nuk po hym në këto detajet e se kush e ka fajin përandej për këtej, po mirë është të mblidhemi sa më shpejt edhe të zgjidhim këtë punë. Ja, sot është një hap i parë. Sot është një hap i parë dhe i shkëlqyer. Unë e falenderoj për gatishmërinë zotin Limaj dhe për faktin që u përball në këtë mënyrë. I shërben të dy vendeve, i shërben tregut. Ishte vërtet kënaqësi zoti Limaj që jeni në këtë përballje. Nëse ka mundësi vesh dy fjalë që nëse ka mundësi. Po. Unë pres që do të isha shumë më shumë i kënaqur po të isha pas mundësi të isha në studio, kisha pas shumë gjëra të bashkëbisedojmë, sepse është më interes për mua, besoj për më ndëgju shumë nga sugjerimet, shqetësimet dhe mendimet më shumë nga njerëzit aty, po besoj do ta kem rastin në studio të bashkëbisedojmë herën tjera. Aja që unë duhet të them, duke i parë shqetësimet se ne kemi ngecur në këtë fusha, në këtë drejtim të bashkëpunimit, arë propozimin nga kryeministri Rama, e miratuar nga dy qeveritë që ne duhet kemi një ekip e cila do të mbikëqyrë hap pas hapi implementimin e atyre që ne po mirëmi vesh dhe me kohë të përcaktuar. Shiqoni, pak më herët u tha nga paraforsi barriera tarifore dhe tarifore cilat janë. E për mua ka qenë rëndësi me marrë zotimin e dy qeverive si vendim që do të hiqen tarifat, do të ketë zero barriera tarifore dhe jo tarifore dhe tani, si më thanë, ne kemi duart e lira që të ulim të avojmë listingun, cilat janë ato barjera tarifore dhe jo tarifore, dhe ato duhet të vëjmë me grupet interesit edhe të biznisit, a ne edhe krej kufirit, edhe burokratike. Tja apëm në rendite konkrete me emër të listë dy qeverive tona, edhe në Prishtinë dhe në Tiranë, dhe ato duhet marim vendim dhe jo kështut, kalojmë nga një lidhim lidhe tjere, të si shta që me fjallë bukra dhe pasin veprem. Aja që, unë besoj që ne kemi marë një kartë mirë, një mundësi të mirë, në qofë se vërtet e egziston vullneti që tanë bashk me arrit ato ku dëshërojnë. Unë, personalisht, jam shumë interesuar tja kushtoj angazhimin tim plot, deri në qërshor, të shojmë sa ne vërtet e kemi seriosisht, dhe kjo punë këshirë dhe në qërshor, sa jemi të gashëm dhe sa ka është i gashëm biznisi Tiranës dhe Prishtinës, ato që ka e fletë në studio ta implementojnë. Sepse jo rallëherë ndodhë për interesat në gushta të një kompanije, ose kompanije tjetër prishet e gjithë projekti komparë. Kjo më nuk do të lejo me ndodhë. Po, po, zoti Limaj, ka një problem. Në vend që ne sot me full, sa kompanije, Kosovë, Shqipëri, janë të bashkuar si konsorciume që konkurojnë e treqet të rejta. Ne s'kemi sot 20 vite... Nuk e prish biznesi e prish politika, që me vendimet. Ne s'kemi mujtë të agjërë për 20 vite, një bashkëpunim dhe një kompani të përbashkët. Ven që sot nga me pas një konsorcium të përbashkët, një konkurrim të legjet të reta, vazhdojnë, vinë kompani tjera të konkurrim si Tiranë, si Prishtinë.